përshëndesim edhe një herë këtë radhë nga kuzhina jonë së bashku me Albanën, imi gati, edhe me plot energji jaftë të mbar plot receta të shijshme dhe praktike për rambisat tona. E nisim javën me edhe ditën sigurisht. Patjetër me një ëmbëlsirë. Sfoljatë. Sfoljata me arra dhe kanellë. Me arra dhe kanellë ka fjalë, sepse ne mund t'i vendosim reçelin, një reçel të ëmbël, që javat na shkoi ëmbël. Pra, për këtë recetë, për te humorit që kemi vazhdimisht çdo ditë, sepse në rreze dielli kjo na ndikon, kjo energji është, përbërësit janë një petë sfoljatë, sheqer kafë, nëse ne duam, kjo është shtese imja, kanellë, arra, një reçel sipas dëshirës që ne kemi, dhe në fund fare vendosim frutat e tyllit. Unë si gjithmonë që shquhem për mbarvajtjen e produkteve që nuk i çoj dëm. Që riciklon gjithmonë, që nuk i çon dëm. Cili produkt është riciklus sot? Gjalpi që kisha në gjalpi, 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 po gjalpi që gjalpi na duhet pas që pak po për recetat të tjera. Pra, edhe një këtë janë përbërësit, janë na mjafton një petë sfoljat, një reçel si pas dëshirës, qëfar reçel kanë anvisat në shtëpi zonjat, që e kanë bjera po e kanë përgatitur vetë, ne kemi reçel fiku, kemi fruta pylli, të cilat i përdori vetëm për shije dhe për zbukurimin e kësa recete, por edhe për vlerat antioksiduese që ato mbartin. Arrat gjithashtu shumë të mira. Arrat unë i kam lënë që të ndihet në copëza të plota. Po, që të ndihet konsumimi të tyre, po, të ndihet në shije. Po. Në momentin që ne i vendosim në blender, si kur e humbet edhe në ansoret e enës, ngjela jo ndyra. Ato verat e pira që themi ne. Tani, këtu, çfarë do bëjmë? Që ta kemi më... Unë do marrë gërshërën. Gërshërën e kuzhinës. Më ndihmon shumë më mirë. Për ta prerë në copëza të vogla. Sepse ashtu e plotë siç është, nuk na ndihmon në palosje, apo në mbështjellje. Jo, është me çfarë do lloj receli që ju dëshironi. Kam bërë vetëm kanella tani për tek sheqeri të bashkohet me. Po po, në fund fare. Kuptohet në një furrë të parangrohur. Në 180 gradë dhe ne këtë na duhet për 30 minuta. Për 30 minuta vazhdimisht në varësi të sobës të furrës që ne kemi. Edhe këtë pjesën këtu edhe që mos na dali, po. Se dhe vetë reçeli ka ëmbëlsinë vet, ka sheqeri po ashtu. Tani është momenti tjetër, momenti për ta vendosme edhe pak. Udrosur me kanell. Kanella e mban edhe pak më tepër kjo ëmbëlsirë, duhet edhe pak më tepër kanell. Jep një aromë të për... Është aroma dominuese në fund fare, kanella. E qëfar, bëjmë një. Më ka vendosu këtë rolen të vogël. Ndërkohë, mbetën dhe frutat e pyllit të cilat do t'i kemi... Në fund fare. Në fund fare, po. Në t'i kemi procesin e punës dheri në fund, si do t'i përdorim ato dhe në trajtë. Gjithmonë fundoret i mbledhin që mos dhe së në mbetit gjithë tjetë, do të atë shpojmë pak të... Do të atë shpojmë pak tjetër. Me qënë se është sfoljate dhe ka aftësinë ose pikërish për të fryrë dhe për të marë volumin dyfish të asaj që në shofim. E kemi ndarë në pjesë, e lyem pak fare me gjalpë, sa për të marrë atë shkëlqimin gjatë pjekjes, sepse edhe vetë sfoljati e ka sasin e ndyrës shumë duhur për të pjekur, ma dje goxha sasi. Dhe gjatë... Kemi direkt po, si për në furë. E vendosim në furë për të pjekur. Putat e pyllit janë
në momentin që ne do ta heqim. Atëherë vendosim ëmbëlsirën ton dhe bëjmë një përmbledhje ndërkohë që ne vendosa duhet i kisha lexuar faktikisht dhe me pamjen e saj gjithsesi, po i tregojmë se si janë përbërësit, çfarë ju duhet për këtë ëmbëlsirë të shpejtë edhe 5 minuta zgjatje. 5 minuta, ne themi vazhdimisht gatime të shpejta, të shishme dhe të shpejta që juve nuk ju han kohë. Edhe pak përbërës, një petë sfoljatë, një filxhan arra të thërrmuara, një lugë gjelle kanellë dhe reçel sipas dëshirës. Këto ishin të gjithë përbërësit, e patëm mënyrën se si e realizuam mbi petën sfoljatë, vendosëm sheqerin kafë, aty odhëm arrat, reçelin edhe kanellën, e mbështollëm, e luajmë pak më gjatë dhe vendosëm në furrë për të shpjeguar. Sa shpejt thuat, aq shpejt edhe veprohet. Aq edhe veprohet. Thjesht e mendoni duke i thënë dhe duke përfituar se si e përgatisni.